ma i kuptueshëm me kon. Nëse dikush tjetër sonte, po të betohna, nëse dikush tjetër sonte shkon në vendin tem, me ty, kish pas krejt tjetër muhabet me ty si një. Besom. Gimbo, është, okej, e kuptoj. Njëkohësisht ta kam thënë, është zgjedhja jote, vetëm se unë si do të ishte, se mund të mbaj edhe qëndrim tjetër, unë thash, thjesht dua unë ta shpjegoj pse. Pastaj se çfarë bën ti është më se e kuptueshme edhe është puna komplet e jotja. Kaq. Edhe po çuditesha shumë se isha me shumë energji edhe shumë okej. E thash, how it comes, unë me kaq shumë energji të mira. Pastra. Është bërë dhe një diskutim tjetër me Mirin, po ta tregoj kot. Se nuk du, nëse pas nesër del në një moment. Po pra për punën e sfidës, se si pyeti që ç'ne si e bëre zgjidhjen rrrr, kemi qenë te dhoma e gjumit, atë ditë që kur dola unë ti me Kristin po bëja muhabetin te oborri, po. Edhe ka bërë një ngacmim të tipit që po ngacmonte që nga krahu djathtë më le mu, nga krahu i zemrës le Gimbon, po e rëndësishme ishte që nga krahu zemrës time ishe ti, bla bla bla, më the tash, edhe kam bërë një lojë lojë fjalësh të tipit që krahu jot i majtë nuk është siç është krahu im i majtë. Nuk ka qenë me keq kuptim. Kupton? Thjesht po kërkonte një përgjigje me kunj edhe ja dhash një përgjigje me kunj. Po ta them, just in case, nesër pas nesër del, edhe ku di unë. Keq interpretohet një si u bë kjo sot. Kaq kanë qenë diskutimet e mia. Që to shumë atë tash, do shumë afon edhe për çto që do të sonte. Dy herë kanë qenë diskutimet tona. Edhe kjo nuk ka qenë drejt për drejt për ty, ka qenë për nominimin, pavarësisht se është interpretu e tillë. Nëse kjo tjetra është tjetër gjë, ç'po të them unë. Po të them që ta lëm te ky njëshi. Që shke edhe herë? Ë? Që shke, të kam edhe herë? Po diskutonim për zgjedhjen e sfidës. Dhe thash, unë e kërkova e thash me dëshirën time që dua të isha mes Gimbos edhe Mirit. Këtë këtë desha unë. Qa? Këtë desha këtë zgjidhje, e desha pse pe bane, këtë desha. Se pse pe bën zgjidhje? Qashtu. Pse pe len ata nena, muk nena, ose e kundërta, pa më parasysh. E desha. E desha pse. Se ti sa si tipi se deshe me bo mu një keq ato në sen, po një të kohë deshe me bo mu një keq as mu. Unë e desha. Po? Edhe thujmë që s'është. Jo, s'po thënë që s'është. Pse ti? Për sa po të mbra, nuk kem konë shumë, nuk kem konë budall, unë kum pa, kum ni, kum Unë s'po them që ti je budall. O pe di, po unë nuk e thonë. Se pe di, shumë mirë pe di. Po unë e kum dit edhe, kum, kum shkelgojnë. Po, okej. Qa që më një Po keq, nëse është kjo atë mënyra natë. jote, nëse është kjo mënyra jote, që ti shikon një gjë që unë të s'pëlqen dhe më shek Jo, kjo, jo, ha, tash që në rrugën e ty, jo, kjo ku mënyra eme di sot. Pisotit kallëzojnë e ty. Mirë. Jo për të keq, mos më keq kupto. Jo, mos më merr si njeri të keq. A më Po, a do që ke video? Sonte, po. A, tash e tjetër ma vetë. Okej. Jo për të keq. E marr vesh Gimbo. Po, e, okej, shumë mirë që vete. Edhe, që që më një keq atë natë, në atë farë kreveti, kërë na shtre, sa që nuk di që është ma keq. Pse? Jo më një keq, Selin. Jo më një keq. Pse është pyetje Gimbo? Pse? Se më tregu drejt, tash më tregu drejt, kështu. Unë nuk kisha qef me pa vetën unë që aty heq. Heq nuk kisha për qef me pa vetën që aty. Jo në grup, që aty kur ke shtrit, se ke ti edhe aj edhe ti në mes, unë që aty nuk desha me pa vetën. Ma ka bu dhe kisha bu të kisha konë në ventinës, në fund këtë. Si që aty. Se nuk kisha doshti që si janë mu interpretu keq, mu po keq për njerëzve. Marrën me ke. Dhe që shëresha s'di. E si pse nuk e sugjerova? Jo, se as nuk, do më thonë, kur e, kur e bo qaj as nuk, nuk e kom menu unë tani që shke më flejt, aso hiq. Apo kupton se bllokova unë, se bllokova në menimin që kur hine ti në mes, e dita pse pe bën. Pse po hin ti që e, e dita, ti ke mujtë me mërë me shti hine që në mes. Unë e di, e ti ke mujtë me dalë në Pas fund. nuk e mendova pjesën e gjumit. Asun se menova, e tani. As nuk e mendova gjumin. Tani kur e menova, thash kak. Një dhe dyta mendova që sfida do prishej shumë.